Great, thank you very much. I'm here for... We just had a very good meeting. I'm very pleased to meet with the leader of the opposition, Lulzim Basha. Sa po zhvilluam një takim shumë të mirë, isha shumë e kënaqur që pata mundësinë të takohesha me kryetarin e opozitës, zotin Lulzim Basha. Our discussion was firmly focused on the future, not the past. Diskutimi ynë ishte patundmërisht i vendosur për të ardhmen dhe jo për të shkuarën, i fokusuar për të ardhmen dhe jo për të shkuarën. And in particular, we talked about the importance of leaders meeting the expectations of the Albanian people as they promised. Dhe veçanërisht folëm për rëndësinë se si udhëheqësit shqiptar duhet të përmbushin pritjet e popullit shqiptar, sikurse kanë premtuar.